Dita parandorimit të motmotëve i ngjante një dite të zakonshme në qytetin e Gostivarit dhe thuese as pak nuk të kujtohet të ndjesia se nesër festohet. Qytetarët nxitonin të kryejnë obligimet e tyre ditore si çdo ditë tjetër e zakonshme. Atmosfera ishte e njëjtë edhe në sheshin e qytetit, ku si vjet nuk ka dekorime. Vetëm disa tenda ku shiten gjësende për festat e fundvitit, më shumë për fëmijë. Në përpjesë të tjera të qytetit, situate zakonshme me trafik të mbingarkuar rrugor. Ndërkohë qytetarët që anketuan vitin që po e lëm pas e mbajnë mend për kriza të shumta, ndërsa dominante mbetet kriza ekonomike. Shpresojnë se viti që vjen do të jetë më i mirë, të paktën të mos ketë krizë dhe më shumë vende pune për rinin. Si çdo vit, edhe 2023-i pak më i vështirë në çdo aspekt. Shpresojm 2024 që jetë më i begatshëm, të krijojmë një mentalitet të zhvillimit, gjitha fushat, arsim, kulturë, mjekësi. Por ne jemi popull në Ballkan që vetëm me shpresën jetojmë. Shpresa thonë vdes e fundit, por të një pjesë e popullatës që din të mendon, që din të analizon, shpresa ka vdekë. Relativisht vit me kriza ekonomike, me smundje, dhe është zotë i shala vitin e arshëm, nuk hasim më në kriza ekonomike dhe nëna reflekton një vitin barë me plët sukses, shëndet, harmoni familjare. Ma keq nuk ekziston. Të rathi, mashtrime, hajduta numër një. 2024 shpresojmë se do t'jetë e mirë, shpresojmë, pa me këtë garnitur, jo se jo. Pasi vitin ardhshëm kemi zgjedhje të dyfishta në pranverë, qytetarët janë skeptik se do cilin do njërisi ato, urojnë në lista për deputet, të vendosen personalitetet më vlerë, si kurse me pesh presin të jene dhe kandidatot për president. Pa shpresojmë duhet më mirë, se sa radhëve tjera, shpresojmë, gjithë me shpresë. S'kam dhe di. Dhe se dhe një surprizë këtë, po, më varësisht nga liderët, kush për cilën listat, kur do t'i përpilojnë, për cilët kandidatët dhe të përcaktojnë, po inshallah përcaktojnë kandidatë mirë, cilët dhe të kontribuojnë për popullin, kemi nevojë ende, të regulojnë sendet kombëtare, ka vështërsi. Me këto loja politike, të rastie politike si gjindën, ja. Populli do ta vlerësoje vetën. Ku gjendet, çka punon, çka është duke pritur. Por rezultati shumë i vogël. Nga ana tjetër, objektet gastronomike thuajse të gjitha janë të rezervuara, ndërsa shitësit me pakic, kioska dhe tregjet e vogla me vendim qeveritar do të punojnë edhe gjatë ditëve të festave.